Kosova nuk do të marrë pjesë në Defender Europe 23. Pas tensioneve në veri, ky është sanksioni i parë për qeverin Kurti. Ambasadori amerikan në Prishtinë, Jeffrey Hovenier, e argumentoi vendimin me faktin se sipas tij, Kosova nuk ka bashkërenduar veprimet me SBA-t. Në një takim me një grup gazetarësh, ai tha se kriza ishte panevojshme dhe paraqet kthim prapa në procesin e normalizimit të marrëdhënieve me Serbinë. Dhe siç ka thënë sekretari i shtetit Antony Blinken, do të ndikojë në marrëdhëniet ndërmjet Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara. Më duhet të them që në këto momente i kemi kërkuar kryeministrit Kurti të marrë hapa urgjent që të arrijë uljen e tensioneve në veri. Nuk ka reaguar ndaj këtyre kërkesave tona, kështu që jemi duke menduar se cilat do të jenë veprimet tona të mëtejshme. Mirpo në këto moment nuk do të gjeni shumë entuziazëm prej anës së Shteteve të Bashkuara që të reagojnë ndaj interesave të tjera të Kosovës. Si për shembull të angazhohemi me shtete që s'kanë njohur Kosovën, ose që të punojmë aktivisht në trajektorin integrimit evropian ndërkombëtar të Kosovës. Ambasadori amerikan nuk komentoi qasjen e presidentes Vjosa Osmani lidhur me tensionet, por vlerësoi sjelljen e saj me komunitetin ndërkombëtar. Motej shprehu shqetësim të thellë për plagosjen e ushtarëve të KFOR-it në Zveçan dhe dënoi sulmet ndaj tyre. Komentoi dhe rritjen e gatishmërisë luftarake të ushtrisë së Serbisë, duke cilësuar si një shenjë jo të mirë. Por sërish, shqetësim më të madh shprehu karshi veprimeve të qeverisë së Kosovës, duke kërkuar uljen e menjëhershme të tensioneve dhe nisjen e punës për formimin e asociacionit.